Problematikat e mbetjeve urbane sa vinë dhe shtohen në bashkinë e Shijakut. Mbetjet urbane që kanë përfunduar në rrugë prej ditësh së fundmi po digjen. Tjegja mbetjeve ka shkaktuar një problematik të madhe mjedisore. Pamjet e marat tregojnë se si mbetjet digjen ditën për diell. Mbetjet janë fokusuar duke u djegur në flak në rrugën që të çon në Çavzotaj. Në mes të temperaturave të larta, ku vapa po arrin pikun, plera digjen në rrugë. Kjo situatë jo e panjohur ka shkaktuar një kaos të vërtet mjedisor dhe duket se për këtë nuk shqetësohet askush. Pamjet tregojnë se me gjithë mbetjet janë djegur dhe kontenierët, por asnjë nuk mban përgjegjësi për atë që po ndodh prej ditësh në Shijak.